Përshëndetje të nderuar televizionistë, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Vjen që të përshkallëzohen sulmet mes Izraelit dhe Gazës. 10 avion luftarak të forcave ajrore izraelite kanë goditur më shumë se 400 objektiva në Gaza, nga ku Hamasi ekzekuton sulmet. Avioni i parë me armë amerikane kanë bërritur në Izraelin jugor. Ndërkaq, sekretari amerikan i shtetit Antonio Blinken pritet që të vizitojë Izraelin për të treguar mbështetjen e SHBA-s pas sulmave. Sulmet ajrore izraelite që goditën Gazën gjatë natës synuan gjithashtu shtëpinë të afërme të Muhammed Deif, komandantit ushtarak të Hamasit. Ndërsa sulmet ajrore në Gaza vazhdojnë, ushtria izraelite ka shkatruar një vend që Hamasi e përdorte për të mbajtur avionet për të sulmuar më pas Izraelin. Forcet ajrore të vendit goditën mbi 450 vende në Gaza, përfshirë 2 deg bankash të përdorur nga Hamasi për financimin e terrorizmit në Gaza, një tunel nëndoksor dhe 2 qendra komanduese operacionale të përdorura nga Hamasi për të drejtuar aktivitete terroriste kundër Izraelit. Izraeli pritet të nisë së shpejti një ofensiv toksore në rripin e Gazës dhe ka përgatitur se misioni është që Hamasi të mos ketë asnjë kapacitet ushtarak. Më shumë se 2300 persona kanë humbur jetën nga të dyja palët. Të mbjetuarit si në Gaza, po ashtu edhe në Izrael, e përshkruajnë shkallën e shkatrimit si diçka që nuk e kanë përjetuar kurrë në dekadat e konfliktit midis të dyja palëve. Në Izrael, njerëzit e kanë përshkruar sulmin e Hamasit si një masakër të civilëve. Synimi ka qenë i padrejtë. Ne nuk e kemi parë këtë në asnjë vend tjetër më parë, madje edhe në Hiroshima dhe Nagasaki. Ata synonin njerëzit, spitalet, shkollat dhe madje fëmijët. Nuk lënë asgjë të sigurt. Nuk mund të dallosh më shtëpinë tënde dhe shtëpinë e fëmijët mes shkatërimit. Ndërkaq, rreth 264.000 njerëz janë detyruar të largohen nga shtëpitë tyre në rripin e Gazës pasi bombardimet izraelite vazhdojnë të godasin enklavën palestineze. Kombet e bashkuara kanë paralajmëruar se ky numër pritet të rritet më shumë për shkak të përshkallëzimeve të luftimeve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë rritur ndihmën ushtarake për Izraelin, ndërsa avioni i parë me armë amerikane mbërriti në Izraelin jugor të martën në mbrëmje. Shtetet e Bashkuara po diskutojnë gjithashtu me Izraelin dhe Egjiptin për përpjekjen për të siguruar kalim të sigurt për civilet e Gazës. Ndërkaq, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken pritet të vizitojë Izraelin për të treguar mbështetjen e SHBA-s pas sulmeve të militantëve të palestinezë Hamasit dhe Izraelit. Lajmin e ka bërë të ditur Departamenti amerikan i shtetit, i cili deklaron se Blinken do të vizitojë Izraelin në ditët në vijim për të dërguar një mesazh solidariteti. Ndërtesat të shkatëruara dhe grumbujt të mëdhenj rënojash janë parë në qytetin e Gazës mëngjesin e këtij 11 tetori pas disa ditë sulmesh ajrore izraelite. Pos shkatërimit, blokada ushqimit, energjisë elektrike dhe karburantëve, Gaza përshkon edhe drejt një katastrofe humanitare. Këto janë pamjet e mëngjesit të këtij 11 tetori në qytetin Gaza. Qytetin i cili është rikthyer në një gërmadh pas sulmeve të fuqishme ushtarake që ka ndërmar Izraeli kundër Gazës, në përgjigje ndaj një ofanzive ushtarake të grupit palestinez Hamas në territoret izraelite. Pos shkatrimit infrastrukturor, bombardimet ajrore intenzive të ditëve të fundit kanë rritur edhe numrin e viktimave. Ministria Palestineze e Shëndetësisë ka njoftuar se është rritur në 1055 numri i palestinezëve që kanë humbur jetën në sulme të ndërmarra nga Izraeli. Në deklaratën e ministrisë po ashtu theksohet se 5184 persona të tjerë janë plagosur nga sulmet. Si kundër përgjigje, Izraeli po ashtu ka bërë ndërprerjen e furnizimit me ujë dhe energji elektrike në Gaza, duke përkeqësuar mëtej kushtet e jetesës në një zonë që është përfshirë nga një blokadë e rrept që nga viti 2007. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për ndihmë dhe punë për refugjatët palestinez tha se Gaza po shkon drejt një katastrofe humanitare nëse korridoret e sigurta nuk hapen për ndihmë. Administrata palestineze akuzoi Izraelin për kryerje të gjenocidit kundër palestinezëve që jetojnë në Gazën e bllokuar. Në sulmet e Izraelit përdoren edhe bombat me fosfor dhe bombat thërmuese. Theksohet në deklaratën ku shtohet se Izraeli po kryen gjenocid kundër popullit palestinez në Gaza duke përdorur armë të ndaluara ndërkombëtarisht. Konflikti mes Izraelit dhe Palestinës filloi të shtunën kur Hamasi nisi operacionin Stuhia Aksas kundër Izraelit, një sulm i befasishëm, i shumanshëm duke përfshirë një breshëri raketash dhe infiltrimesh në Izrael, ndërmjet tokës, detit dhe ajrit. Në përgjigje të veprimeve të Hamasit, ushtria izraelite nisi operacionin Shpatat e Hekurta kundër objektivave të Hamasit brenda Gazës.
Derisa situata mes Izraelit dhe Palestinës vijon të përshkallëzohet, Ministria Jashtme njoftoi se edhe 9 shtetas të tjerë janë evakuar nga zonat e krizës përmes rrugëve të ndryshme të transportit. Në total rreth 100 qytetarë nga Maqedonia e Veriut janë paraqitur në ambasadën e RMV-s për të kërkuar ndihmë për t'u larguar nga Izraeli. Edhe 9 shtetas të Maqedonisë së Veriut janë larguar nga Izraeli përmes rrugëve të ndryshme të transportit. Përkatësisht, 4 me aeroplan për në Athinë, 3 për në Jordani dhe 2 për në Beograd, për i të ditur Ministria Jashtme e Maqedonisë. Nga Ministria Jashtme gjithashtu njoftojnë se 20 shtetas të tjerë të regjistruar nga rajonet kufitare, që konsideroheshin të rrezikshëm për sigurinë, janë transferuar mëngjesin e së mërkurës në një vend të sigurt në Tel Aviv, nga ku do të punohet për largimin e tyre nga Izraeli. Fatkeqësisht disa nga fluturimet për të cilët tashmë ishin siguruar vende për largimin e disa shtetasve tan nga Izraeli gjatë ditës së djeshme janë anuluar, kështu që aktivitetet për përfshirjen e tyre në disa prej fluturimeve të sotme vazhdojnë edhe sot. Ambasada e Maqedonisë së Veriut në Tel Aviv është në komunikim të vazhdueshëm me të gjithë qytetarët tan në Izrael dhe në koordinim me shtabin e krizës në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Numri i sakt i qytetarëve tan që kanë aplikuar për ndihmë dhe largimin e tyre nga Izraeli po ndryshon vazhdimisht, por aktualisht nuk e kalon numrin 100. Ministria Jashtme ju bëri thirrje qytetarëve që gjenden në Izrael që të ndjekin portalin shtetëror për rastet urgjente, Homefront Command, e specializuar në mbrojtjen civile, e cila lëshoi rekomandime të reja për popullatën, si dhe respektimin e të gjitha udhëzimeve të tjera të institucioneve kompetente të Izraelit. Që nga shpërthimi i luftës mes Izraelit dhe Palestinës, 40 shtetas të Maqedonisë së Veriut janë larguar nga Izraeli. Ministrat e mbrojtjes së NATO-s po diskutojnë në Bruksel rreth situatës së fundit të tensionuar në veri të Kosovës, shpërthimin e luftës në Izrael dhe Hamas, vijimin e ndihmës së mëtejshme ushtarake për Ukrainën, si dhe ofenzivën e Azerbajxhanit në Nagorno-Karabah. Situata e tensionuar në veri të Kosovës, shpërthimi i luftës mes Izraelit dhe Hamasit, vijimi i ndihmës së mëtejshme ushtarake për Ukrainën, si dhe ofenziva e Azerbajxhanit në Nagorno-Karabah. Janë temat kryesore të takimit të ministrave të mbrojtjes së NATO-s të mbledhur në Bruksel. Alianca Veri Atlantike po ndjek me vëmendje shtimin e tensioneve në Kosovë, ndaj është i rëndësishëm vendimi ynë që të rrisim numrin e forcave ushtarake atje. Mbrojtja ajrore është thelbësore për të mbrojtur qytetet, ekonominë, infrastrukturën kritike të Ukrainës, për dëmtimin e tubacionit mes Finlandës dhe Estonisë. Nëse provohet se është një sulm i qëllimshëm ndaj një infrastrukture kritike të NATO-s, atëherë kjo sigurisht që do të jetë një çështje serioze. Presidenti i Ukrainës Zelenski ka marrë pjesë i ftuar special në këtë mbledhje. Ai shprehu solidaritetin me izraelitët për sulmin nga ana e Hamasit. Tragjedit që prekin Ukrainën dhe Izraelin janë të ndryshme, por të dyja janë të mëdha. Lufta Izrael-Hamas rrezikon të shpërqendrojë vëmendjen ndërkombëtare nga Ukraina dhe kjo do të ketë pasoja. Rusia me të vërtetë po përpiqet të kryejë veprime destabilizuese në të gjithë botën. Ne jemi të sigurt se Rusia po mbështet në një mënyrë apo tjetër operacionet e Hamasit. Kërkojmë që të na jepen asetet e konfiskuara ruse nga perëndimi në mënyrë që ato të përdoren për financimin e projekteve të rindërtimit në Ukrainë. Ata na shkatëruan, ne duhet që t'i përdorim këto para. Kjo është vizita e dytë e Zelenskit në Bruksel që nga fillimi i pushtimit rus, pasi ai mori pjesë në një samit të liderëve evropian në muajin e shkurt. Ndërkaq Belgjika konfirmoi faktin se do të dërgonte avion luftarak F-16 në territorin Ukrainas. Delegacioni qeveritar i kryesuar nga kryeministri Dimitar Kovacevski vendosi lule të memoriali për kujtimor në Kumanov në rastin e ditës së kryengritjes popullore 11 tetori. Nga Kumanova, kryeministri Dimitar Kovacevski tha se me mosbindje dhe liri janë fituar të gjitha betejat për një të ardhme progresive. Ndërsa shtoi se sot betejat e radhës që duhet fituar janë ata e mosmposhtjes agjendave anti-europiane dhe anti-maqedonase. Me vendosje të luleve tek memoriali për kujtimor në Kumanov, delegacioni qeveritari kryesuar nga kryeministri Dimitar Kovacevski, zëvëns kryeministri Artan Grubi dhe ministrat Aliu dhe Spasovski shënuan festën e 11 tetorit e cila njëhet si dita e kryengritjes popullore, kur populli i vendit është ngritur në kryengritje të armatosur kundër fashizmit në vitin 1941. As edhe në këtë shënim të kësaj dite nuk munguan mesazhet politike.
Betejë e radhës që duhet fituar është ajo kundër agendave anti-evropian dhe anti-Macedonas, porositi Kovacevski. Antarësimi në Bashkimin Evropian konfirmon, forcon dhe avanson identitetin, i tillë është rasti me të gjitha kombet evropiane. Në këtë mënyrë do të konfirmohet, përforcohet, avancohet, duke mbrojtur në mënyrë të përhershme identitetin Macedonas në kornizën evropiane dhe botërore. Prandaj, ne brezat e sotëm e kemi obligim të merremi me agendën anti-evropiane dhe anti-macedonase, nga do që ajo vjen. E më me shumë mesazhe të drejtë për drejta politike ishte fjalimi i kreut të Kumanovës Maksim Dimitrievski. I maj që evo predvit, aktualnata sostojba vë dërgjavat. Duke marë parasysh situatën aktuale në vend, sulmet e forta nga jashtë nda identitetit Macedonas, nivelli i lartë i korupcionit, kriza ekonomike dhe sociale, kriza energjetike, nivelli i lartë inflacionit, jo efikasiteti institucioneve, ne duhet të bëjmë hapa më të guximshëm drejt shpejtësisë dhe metodave efikase për të mundësuar një standard më të mirë për qytetarët tonë. Ky brez politikanësh e ka obligim të bëj këtë, a i bëri për vendin e ti dhe tonë. Aktivitete për shënimin e kësaj dite kishte edhe në Prilep. Një delegacion tjetër i kryesuar nga zëvendës kryeministri Fatmir Bytyçi vendosi po ashtu lule në monumentet e hronjve të atij viti në qytetin e Prilepit. Transporti publik falas që u premtua nga kryetarja qytetit të Shkupit Danela Arsovska mbetet akoma vetëm një premtim i paralizuar për shkupianët. Kryetarja qytetit të Shkupit Danela Arsovska tha se po e projektojnë buxhetin për vitin 2024 që parashë transport publik falas. Po ecë në këmp pasi në autobus nuk mund të duroj rëmujën. Ky është Mihail Mishev, i cili pret një ditë që të rregullohet transporti publik. Ne možem da go shvatam kako lugi od Makedonije trča da žive tu Skopi. Ja svek, ako sam roden tuka, ja Skopje nego sakam zaradi ovoj prevoz, za ovoj nečist vozduh, za ova turkanica, nervoza. Për të reguluar transportin publik, ka premtuar edhe kryetarja e qytetit të Shkupit, Danela Arsovska. Premtimi i saj parazgjedhor ishte transporti publik falas për të gjithë qytetarët, por edhe blerja e 250 ekoautobuseve. Nëse don kryetarja Daniela sa neve na pat premtu që du të kemi subvencione, po ta pritmi shta shkur mas dy viteve, si të bo subvencionot, na du të kemi shumë të lumëtër. Nëse zbon, atër parkome edhe i lojmë se s'kemi mundësimo me ndru mjetët. Subvencione, transport falas për të gjithë janë vetëm prej disa premtimeve që bëri Arsovska para zgjedhjeve. Këtë e dërguan transportuesit në Klan Maqedoni. Do të bëjmë subvencione njerëzve të tjerë, e kanë qëllim të vjedhin, ndërsa unë dua që të bëjmë transport të mirë publik. Kryetaria e qytetit të Shkupit thot që po projektojmë buxhetin për vitin 2024 që parashet transport publik falas. Këshilltarët do të kenë buxhetin në seancën para vitit të ri dhe do të mund të ashqyrtojnë të gjithë parat që do të harxhohen për transportin publik falas. Një veqe go buxhetira me bezplatnjët prevozësit të građani i po kreto ashtë të suvetnici të qikle në edhe ka unë koje shtë go pravat bodilot në to ada ne si isporaqa të uvije projekti pred građanite, që bide stavena i ova odluka pred njiv za da glasa za buxhetot. Në programin parazgjedhor të kryetares e tanishme të qytetit të Shkupit për Shkupin modern, premtohet transport publik falas për të gjithë qytetarët, por edhe ekoautobus me qëllim zvoglimin e ndotjes e kryeqitetit, veçanarisht gjatë sezonit të dimrit. Arsovska nuk zbuloi se sa para do të ndaj për projektin e transportit falas, por vetëm tha se është në fazë të përpilimit të buxhetit dhe do të jetë para këshilltarëve para vitit të ri. Akoma asnjë hap nuk është bërë për ndërtimin e rrugës që të çon drejt kanjonit të Matkës, një nga vendet më të vizituara gjatë sezonit të verës. Kompetentët sërish thonë se rikonstruimi kësaj rruge do të nisë shumë shpejt. Kështu duket rruga në kanjonin e Matkës. Rruga e cila të dërgon në kanjonin e Matkës edhe këtë vit nuk u rregullua. Njerëzit të cilët nuk deshën të prononcohen përpara kamerave thonë që kjo rrugë duhet të zgjerohet dhe rregullohet për shkak se vështirëson kalimin me veturat e tyre. Kryetarja qytetit të Shkupit Danela Arsovska tha që projekti për rikonstruimin e rrugës në kanjonin e Matkës është drejt fundit dhe se së shpejti do të fillohet të punohet.
A to e rekonstrukcija, odnosno izgradba na patot kon matka. Një ndër projekte tjera që do e realizojmë së bashku me komunën e Sarajt është rekonstruimi i rrugës në kanionin e matkës. Po ashtu në matkën e epërme do të zgjedhim problemin me mungesën e ujit dhe do të bëjmë rregullimin e rrugës që të dërgon në matkën e epërme. Kanioni i matkës është një ndër vendet më të frekuentuara në sezonin e verës, që vizituohet nga një numër i madh i turistëve vendas dhe të huaj. Prokuroria Themelore Publike dhe Antishtetror për Revizion janë në bashkëpunim dhe koordinim të ngushtë për të gjetur fajtorin për gjendjen katastrofale në spitalin e Manastirit dhe dyshimet e shumta për keq përdorime, edhe ato kryesisht financiare. Raporti revizionit shtetror nxori në pa njësër dyshimesh për keq përdorime në punën në spitalin klinik të Manastirit. Dyshimet më të madhaja janë për keq përdorime financiare të lidhura me pagesat të dyshimta për kujdestari e angazhimet të personelit jo mjekësor apo edhe për pagesat të orëve të tepërta të punës. Për këtë është angazhuar edhe Prokuroria Publike, prej ku për rel në gjuhën maqedonase, thonë se janë hapur disa hetime për funksionimin e këtij spitali, ndërsa së fundmi hetimet bazohen në raportin e entit shtetror për revizion. Prokuroria Themelore Publike Manastir ka konstatuar një rast tjetër për të cilin në vim në bazë të kontrolleve të bëra do të vendoset nëse do të trajtohet veçmas apo do të bashkohet me lëndën e mëparshme. Prokurori publik kompetent do t'i drejtohet entit shtetror për revizion për shkëmbim të drejt për drejt të informacionit me auditorët që kanë përgatitur raportin e auditimit për punën e spitalit. Bashkëpunimin me prokurorin e ka konfirmuar edhe krye revizori shtetror Maksim Acevski në një intervist javore për Radio Evropa e Lirë. Të gjitha provat që mbështesin raportin auditimit janë dorëzuar në prokurori dhe pritë që të veproj si pas pretendimeve, thot Acevski. Për spitalin e Manastirit, raporti auditimit është dorëzuar para 30 ditësh, ndaj pres që të ndiqet e njëjta procedurë si në klinikën e onkologjisë. Të dy raportet e auditimit janë dorëzuar në prokurorit publike. Jemi në komunikim të vazhdueshëm me prokurorët publik, kompetent dhe si institucion, suprem i auditimit dhe si institucion që në thelpi kryen vetë auditimit. Jemi në dispozicion për çdo gjë që do të kërkohet. Është konstatuar se në kuadër të spitalit të Manastirit ka dhe aparate për të sëmur me kancer, por që nuk është vënë asnjëherë në funksion. Në këtë spital nuk funksionon as mënyra zyrtare e lënjës të termineve. Ndryshe, për pagesën e udhëtimeve dhe mëditjeve në spitalin klinik Manastir për periudhën 2018-2021, Prokuroria Themelore Publike në Manastir tashmë ka ngritur kallëzim kundër drejtorit për çështje ekonomike dhe financiare dhe krye infermierës. Ministria e Shëndetësisë njoftoi se për 2 ditë mbi 10.000 qytetarë janë regjistruar për vaksinim falas kundër gripit sezonal në webfaqen vaksinacia.mk. Nga këtu shtojnë se vaksinimi falas do të jepet grupeve të caktuara bazuar në shkallën e rrezikshmërisë. Për 2 ditë mbi 10.000 qytetarë janë regjistruar për vaksinim falas kundër gripit sezonal, njoftoi Ministria e Shëndetësisë. Nga ky institucion shtojnë se vaksinimi falas do të jepet sipas grupeve me rrezikshmëri më të lartë. Vaksinimi falas do të mbuloj grupet e më poshtme të rrezikut, të moshuar, personat me sëmundje kronike, punonjësit e kujdesit shëndetësor, gratë shtatzëna, fëmijët nga 6 muaj deri në 5 vjeç. Personat e strehuar në institucionet e mbrojtjes sociale për të moshuarit dhe personat e punësuar në institucionet e mbrojtjes sociale të të moshuarve. Nga Ministria e Shëndetësisë thonë se vaksinimi kundër gripit sezonal është masa më efektive për parandalimin e gripit, e cila parandalon shfaqjen e formave më të rënda për shëndetin. Cigaret, purot, prodhimet e duhanit dhe lëngu për cigare elektronike do të shtrejtohet gjatë ditës së premte kur hyjnë në fuqi edhe ndryshimet e ligjit për akcizë. Ndryshime këto që kuvendi ka miratuar javën e kaluar më 3 tetor. Cigaret do të shtrejtohen 5 denar në kuti sipas arsyetimit të ndryshimeve ligjore dhe me këtë pritet që të ketë edhe rritje të të ardhurave në buxhet për rreth 13 milion euro në vjet. Pas nenit 84 shtohet në nen i ri edhe ato nenit 84A i cili thot se akciza për cigare nga neni 78 paragrafi 1 nga ky liq ka vlerën e 300 e
3.253 denar për top dhe 9% nga çmimi me pakit për kuti. Nëse akciza e kombinuar është me ullët se 3.453 denar për top, zbatohet akciza minimale prej 3.453 denar për atë sasi. Duhet kështu në ndryshimet ligjore. Plotësisht, me miratimin e ndryshimeve, çdo 1 janar deri në vitin 2030, akciza e cigareve do të rritet për 0.23 denar për top. Dispozit të këtill ligjore kishte deri më tani, por ajo ka skaduar këtë vit. Shtetet e Bashkuara i kanë dhuruar policisë së Kosovës dhe inspektoriatit policor 7 dron të mërkurën, edhe ato të cilat do të shërbejnë kësaj force për misione vëzhguese dhe taktike. Ambasadori Amerikan në Prishtinë gjatë ceremonisë në nënshkrimit të donacionit, tha se ndima ka të bëjë me pasqyrën e përkushtimit afatgjatë të tyre për zhvillimin e policisë së Kosovës. Pamjet filmike nga droni kanë zbuluar që Milan Radojqic ishte pjesë grupeve terroriste në sulmin e Banjskës. Nuk vonoi shumë dhe vet Radojqic pranoi që ka udhëhequr këtë grup. E policisë Kosovës janë shtuar edhe 7 dron të rinj, si donacion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët do të përdoren për monitorim të kufive dhe hetime të tjera. Besojmë lart gjithë mbështetjen që ka dhënë ambasadë amerikane për gjatë viteve për policinë e Kosovës, veçanërisht gjatë ditëve të rënda që kemi pasur gjatë javëve të kaluara kur ne humbëm rështerit tona për Bunjoku. Janë dronë dhe pajiset cilat janë përzidh dhe në selektu nga ekspertet të policisë Kosovës në pashkëpunim me ANL-ën dhe ekspertet të qeverisë amerikane. Unë mund të garantoj ambasadorit dhe gjithë tjerëve që policia Kosovës gjitha këto donacione dhe pajisje do t'i përdorë vetëm me qëllimet leqme, me qëllim të shërbimit të qytetarëve tonë, të afrimit të shërbimeve sa më sigurore për të garantuar një jetë sa më të sigurt dhe të qetë brenda territorit të Kosovës. Ambasadori i SBA-s në Kosovë Jeffrey Hovenier premtoi bashkëpunim edhe të mëtej me policinë e Kosovës. Given the extent of criminal activity by organized crime groups in the region, these unmanned aircraft systems will be a vital resource for law enforcement here in Kosovo to counter air and land-based criminal activity. U vlerësua lart për krahja me pajisje dhe këshilla e SBA-s e që po ndikon që policia e Kosovës të jetë përkushtuar të mbaj lart nivelin e profesionalizmit. Presidenti i FIFA-s Gianni Infantino ka pritur gjatë ditës së djeshme në Zyri delegacionin e Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut të kryesuar nga presidenti Muhamet Sejdini. Gjatë takimit në Zyri të Zvicrës ku mori pjesë edhe drejtori i federatave antare të FIFA-s, u diskutuan shumë çështje të rëndësishme të futbollit, mundësi që ofron programi FIFA Forward për të mbështetur federatat, si dhe investimet në infrastrukturë dhe futbolin e femrave. Të dy presidentët diskutuan për projektet e FIFA Forward në Maqedoni dhe Sejdini falenderoi FIFA-n dhe Infantinon për mbështetjen e tyre. Presidenti i FIFA-s Gianni Infantino gjen kohë që të gjithë neve të na dëgjoj për problemet tona, teksa i tregojmë gjëra që po ndodhin në vendet tona. Unë jam shumë mirënjohës dhe dua t'i shpreh një falenderim të madh Infantinos për kohën e tij. Sejdini më tej ka theksuar se pa infrastrukturë të mirëfillt nuk mund të ketë futboll cilësor. Dihet që futbolli cilësor nuk mund të luhet pa infrastrukturë. Së bashku me organizatën botërore FIFA, sot kalojmë 90% të kohës duke folur për infrastrukturën. Pa infrastrukturë nuk është e mundur të kemi futboll të mirë. Ndihma që marrim nga UEFA dhe FIFA është e madhe për ne në Maqedoni, si vend i vogël, por edhe për vende tjera të Ballkanit. Është e rëndësishme jo vetëm për ne dhe për vende tjera, apo për vende tjera më pak të zhvilluara, por është e rëndësishme për zhvillimin e futbollit në përgjithësi. Në delegacionin e FFM së bashku me presidentin Sejdini ishte dhe sekretarja përgjithshme Natalia Božinovska-Ilijevska dhe antari këshillit drejtues Vladimir Gashevski. Me kaq përfundojmë këtë edicion, ju falenderojmë për vëmendjen, miropafshim.